rjet në vetë, për eksperienca që ka kaluar, për vështirësit që ka pas, për pjesën dhe momenti që ti ke ikë në Itali, din që ti ke punuar dhe murator, apo? Jo vetëm murator. Jo vetëm murator, po murator e përmënda dhe Cisova, sepse... Kamarier, murator, po besoj se janë ato... Sa ishte me Rokama? Qa është me Rokama? Me Rokama... Me Rokama, me Rokama është shumë pagesa greqisht, sa ishte roga? E, roga ishte shumë... Tani... Sa ishte roga, kam së rëgjit? Kanë kaluar shumë vite, normale që tashi unë me një pozicion tjetër, po besoj se ato momentet e para... Do në ndash pak me etapa me mosh? Qëpa mosh e këtë qërën kur jenë njës? Isha paka shumë, ishte vitin 92. 92? 1992, dhe me thonë, sa vit? Unë kam 28 vjeq. 92-shin, sa kisha? Jam e 74-s. Mërqik bashën, telefon. 74-s. 74, sa vit e ishen? 19 vjeq. Sa? 20. Më thot 19 edhe je këshu, je ujor. Je ujor, se një horoskop. Jo, dashi. Dashi. Ok? Jo, kanë qenë momentet pak më të vështira, po them që është normaliteti ku shkonë një shtet tjetër dhe ka qenë momenti shumë i vështirë për ne shqiptarët, sepse ajo mentaliteti që ishte, ishte i të mërshëm. Ishte i të mërshëm. A kishte racizëm, po? Po. Po ti nuk jeme në gjyrë, pse? Nuk ka të bëj fare. Jo, ke drejt. Nuk ka të bëj në gjyra. Nuk ka të bëj në gjyra. Ishte një moment që kush e ka jetuar, se tashi ne po e themi me tjeshme, po me vërte ka qenë një moment shumë i vështirë. Ti ke bërë shkollë baleti këtu, apo jo, në Shqipërim? Po. Ok, pas shkollës baleti ti shkove në Itali. Doje e kishe projektuar jetën tënde si balerina ande? Kishe ato ëndra për vetën tënde që ti do ishe një balerin shumë i zoti në Itali? Ëndra ime nuk ishte Italia. Ëndra ime ishte teatri i operet baletit. Unë studiova dhe punova për qenë... Unë ishe me këto ëndra që këtu për qenë një balerin... Po, në shkollë baletit. Asë një nuk e dinte që do binte komunizmi, asë një nuk e dinte që do mërshim anien dhe shkoshim në Itali. Italie ishte thjesht vëndi fqinjës që kemi parë gjithmon nga televizori si, unë e kam thënë gjithmon La Casa del Mulino Bianco, dhe me thënë e vizatuar bukur me drita, me gjerat bukra. Vëndi mundësive. Vëndi mundësive. Dhe kurioziteti dhe ajo ideja, dëshira që të kisha më shumë liri në ekspozimin e dëshira dhe ëndrave të mija si shdo, njëri i besojë. Gjëra normale, bërë që që të shkoja në Itali. Dhe, oke, shumë bukur. Dhe kur shkova ande, kush të gjendë kra ande, kur shkova në Itali? Ato 7-8 vjetet e para ishën shumë dështira. Ishën shumë dështira, ti ishte i detyruar të bëjët dy punë, si ishte jetë ato? Kam jetuar fillimisht në Mantova. Mantova? Po, Mantova, në Veri, pastaj Verona, pastaj Milano, pastaj Rovereto, është provincia e Trentos, gjithmonë në Veri, dhe Milano në 97-98, dhe pastaj erdhi Roma. Nga viti 99 e sipër, që ndrova në Romë, kur fillova punën në fillim të Buona Domenica, si balerin i trupës Buona Domenica, me Maurizio Costanza, dhe një 2-3 vjetë më vonë me Marien të që posta për te, pasaj lindi transmisioni amicit, që bëra për gati 17 vjetë me rathë, dhe me thëmë mora pensionin aty. Bravo! Bravo! Pensionin në kuptimin figurativ. Dhe pastaj jetë ndryshoj se u lidha me një vajzë, që sot është nusja ime. Lindën dy fëmijë, Lea dhe Gabriel. U shpërngulëm në Rimini, ku jetoj nga... Ky është viti 5 që jetoj në Rimini. Dhe puna ime pastaj është ajo që të shkoj në çdo vend, në çdo qytet Italisë, organizoj evente, spektakle, shfaqe,
edhe mësime. Kjo ishte një histori e një shqiptari shumë të suksesshëm, me mund dhe sakrifica, dhe me bigjita me ëndra.